Studiuesi që merren me sigurinë në telefon kanë njoftuar se ekziston një virus i ri në Android, i cili maskohet si një azhurnim kritik i sistemit dhe mund të marrë kontrollin e plot mbi pajisjen e përdoruesit dhe të vjedhë të dhënat e tij. Softueri me qëllim të keq u gjet në aplikacionin e quajtur System Update, i cili duhet të instalohet jashtë Google Play, dyqani i aplikacioneve Android, sa përdoruesi ta instaloi. Aplikacioni fshihet dhe u dërgon fshehurazit të dhënave nga pajisja e viktimës hakerave. Kompania e cila zbuloi aplikacionin me qëllim të keq, tha që pasi viktima instalon aplikacionin me qëllim të keq, telefoni mund të kontrollohet nga distanca. Ky virus mund të vjedhë mesazhe, kontakte, të regjistrojë thirrjet e mikrofonit dhe tingull ambienti dhe të marrë fotografi me kamerat e telefonit. Softueri me qëllim të keq gjithashtu gjurmon vendodhjen e viktimës, kërkon skedar dokumentash dhe merr të dhënat e kopjuara nga memoria e fshehtë e pajisjes.